Mirë mëngjesë dhe mirë se vini në programin e mëngjesit Fresh Air në kuadrë të televizionit 21. Jemi sërish bashkë duke sjellur mëngjeset të mira deri tek ju, duke bërë që mëngjeset tuaj të fillojnë me këmbë të mbarë dhe të keni një ditë sa më të mirë që është e mundur, të suksesshme, si dhe kur të vijë mbrëmja, të vijë në shtrat me mendimin se keni bërë diçka të mirë, keni pasur një ditë pozitive dhe një ditë të suksesshme. Si çdo herë në programin e mëngjesit shoqëroni me gjëra interesante, gjëra të cilat i sjellim deri tek ju, mysafir të shumtë dhe çka e tjetër, vetëm që ju të jeni të kënaqur nga ajo që ne servojmë për të filluar ju mëngjesin mirë mbar. Përpara se të shohim përmbajtjen e sotme, do të shohim një herë dhe mutin në mënyrë që të jeni të përgatitur kur të dilni nga shtëpitë tuaja. Në orët e mëngjesit kemi temperaturë prej 16 deri në 25 gradë Celsius, ndërsa në pasdite kemi temperaturë prej 20 deri në 27 gradë Celsius. Përveç diellit, pasdite do të jemi ndoshta të shoqëruar edhe me një shi të kopaskoshëm, ndërsa në mbrëmje kemi më të kthjellët dhe temperaturë prej 19 deri në 18 gradë Celsius, ndërsa gjatë natës do të shoqërohemi me temperaturë prej 9 deri në 11 gradë Celsius.
Ne jemi sërish bashkë në studio, jemi në këndin tjetër të studios në fakt ku edhe shfletojmë shtypin ditor dhe atës e çfarë në kanë sjellur mbi lajmet ato sot. Gazeta Koha titull kryesore ka zhbëhet shteti, si dhe zgjat e tjeta emrave jugoslav. Mundojnë projektet kapitale për komunat shqiptare. Faqe 2, mbi atë ku thuaj se zhbëhet shteti, vendimi Ivanovit me pasoja të rënda për sistemin, dhe thuhet se ndërkombëtarët vendimin për falje të Ivanovit e cilësojnë si suspendim të shtetit juridik. Kurse ekspertët juridik thonë se pas këtij vendimi nevojitet ndryshime thelbësore në funksionimin e shtetit dhe ndërtimin e një shteti të ri përmes një marrëveshje të re politike me ndihmën e faktorit ndërkombëtar. Në faqe 3, PDI dhe PDSH me dilema për impeachmentin. LSDM kërkon shkarkimin e Ivanovit. Përgjinot të respektohet e zgjedhjet e jenë kredibile. Emrat e 56 personave të falur, qeveria shfuqizon Spasovski për sëri i fuqizon, është një titull tjetër që vjen në gazetën Koha. Ndërsa mbi ato ku thuaj se zgjatet jeta e emrave jugoslav, shkollave të Tetovës po ju vjen ende momenti i duhur. Shkollat ku mbi 90% e nxënësve janë shqiptar, mbajnë emra si Kilir Pejçinović, Nikola Shtein, Mosha Pijate, Tet Shtatori, apo gjysmë maqedonisht e gjysmë shqip. Sikurse është rasti i shkollës fillore Bratstvo Migjeni. Për fat të keq, nuk kam përritur ende një moment i voliqëm politik në raportet e brenda këshiltarëve Macedonas dhe Shqiptar të komunave, që të mund të inicohet ndërimi i emrave në shkollat e mesme të Tetovës. Muzeu dhe qendra bashkë në Zajas, dy iniciativa për trashëgimin. SHGM me projekte për lirinë e medjave dhe gazetarisë profesionale. Vonohen projektet kapitale për komunat shqiptare, investime në qytetin e Shkupit. Krahas Shairit si komunë urbane në Shkup me problemet të ngjashme ballafaqohet edhe komuna e Sarajt. Riparimi dhe zgjerimi i rrugës kryesore të Sarajt, edhe pse u premtua se do të fillojë në muajt e parë të këtij viti, ajo ende vazhdon të përballet me problemet e njëjta. Nga ana tjetër mund të vërehet se punimet dhe aktivitetet në komunat maqedonase zhvillohen me një intensitet konstant. Nga udhëheqës së sektorit transferohet në arkiviste. Agjencia për ushqim dhe veterinari diskriminon shqiptarët. Pas 10 vite punë Agjencinë për ushqim dhe veterinari dhe 5 vite punë si udhëheqës në sektorin për resurse njerëzore, Haxhere Ramiqi me autorizimin e drejtorit Zoran Popovski nga data 13 prill i urdhërohet të transferohet në një vend të ri pune. Në faqe 6, as mbretjes mund të përshkoj rrugën vetë. Banorët e Shurvanit kërkojnë hapjen e vend kalimit në Stanqeq. Hapja për qarkullimin e rrugës së vjetër të Kumanovës, e cila kam funksionuar qindra vjetë më herët, si port kryesore ndërmjet Kosovës dhe Macedonisë, do të shkurton të distancat e komunikimit e qytetarëve të këtyre dy shteteve, e veçmës të banorëve të zonës kufitare nga të dyja anët. Nuk e njohim me riciklimin, mungon vetë dia për mbeturinat. Për dallim prej nesh, ku riciklimi mezi arrin në rreth 11% në Evropë, mesatarisht riciklohen 42% e mbeturinave. Niveli ka që ullët e ne e ka burim të mungisa e kapaciteteve si dhe të mentalitetit. Për 80% të dhenëve nuk ka subvencione, ku ka bëjnë kompetentët. Regjistrimi që bëhet në lokacionin primar dhe në lokacionin ku migrojnë në dhenë të gjatë sezonit e veror, si pas sharimeve të kompetentëve, kanë sill probleme edhe në evidentimin, po nëse shihet numri i dhenëve dhe i blektorëve pronarëve të dhenëve, del qartë se 28.000 dhenë që janë shlyer, janë dhenë të regjistruar. Të ndalohet ikja e kuadrove jashtë shtetit. Një titull vërtet interesant kjo. Bashkëpunimi universiteteve me bizneset i nevojshëm.
Organizimi i një debati publik rreth bashkëpunimit të universiteteve dhe industrisë bizneset vjen si një nevojë ngritjes së bashkëpunimit mes universiteteve si dhe bizneseve. Me qëllim që në të ardhmen të ndikohet në zhvillimin ekonomik të vendit. Struga po bëhet si lazeve gasi në kërkim të fatit. Ky fenomen është përhapur edhe në zonat rurale ku jo të gjithë e përkrahin funksionimin e këtyre aktiviteteve. Së fundi në Dologozh, me anë të grumbullimit të nënshkrimeve, është marrë një iniciativë që tu kërkohet institucioneve të marrin masa për mbylljen e bastoreve në këtë lokalitet. Institucionet kanë dështuar në mbrojtjen e pyjeve e zhvishet si përfaqja malore. Pasi institucionet kompetente dështuan të mbrojnë pyjet, kanë qenë banorët lokal që përmes protestave disa herë kanë tentuar të ndërpresin dukurinë e shkurtimit dhe shkatrimit të pyjeve. Në shumicën e rasteve, përveç sasisë së parapart, në kontratë, subjektet e tilla po keqpërdorin dhe presin shumë fish më tej për sasitë të druve. Rasti lehan ndodhi në fshatin Korrit, ku banorët lokal ngritën zërin që firma tenderuese kishte hyrë dhe në malin e fshatit. Hapja e paraleleve Shqipë mbetet një ëndër e paralizuar. Vuçi që kupton epokën e re, Azem Vllasi për raportet shqiptare-serbe. Lazarati e gjenë të vështirë jetën pa drogë. Rreth 2 vite pasi policia zbarkoi në fshatin Famkeç dhe pastroi nga plantacionet e marijuanës, banorët po luftojnë të përshtaten me situatën e re. Shem se çfarë tjetër kemi në gazetë, nga rajoni përsëri është ofenduar presidenti, Nishani ka qenë në mesditë me aktivistin për mbrojtjen e parkut të Leçenit, ku ka kërkuar të mos tërhiqen përpara asnjë lloj presioni. Vendimi për Sheshelen manipulon të kaluarën, është një titull tjetër kë. Do të luftoj deri në Strasbourg. Aktivistja serbe për të drejtat e njeriut, Natasha Kandić, ka paralajmëruar se do të ngrej ankesën në Gjykatën Evropiane për të drejtat e njeriut kundër vendimit të Gjykatës Themelore në Beograd, i cili kërkon nga Kandić të paguajë 4.400 euro kompenzim për shefin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbe Ljubiša Diković. Thaçit i vinë urime dhe ftesa. Nga sporti, FIFA shpjegon rrugën e Kosovës e deri te pranimi i plot. Federata ndërkombëtare e futbollit FIFA ka bërë publik të martën rrugëtimin që e pret Kosovën drejt pranimit në këtë asociacion. Por rrugëtimi për pranimin në FIFA do të nisë vetëm nëse më parë Federata e futbollit e Kosovës pranohet në UEFA. Spars në histori, njësoj si Celtics të Larry Bird. E rikthehet Sharapova. Vada njësi për përdorimin e meldoniumit. Alonso në dyshim për garën e Kinës. Klubet angleze, 1 bilion funte transferime, shifrat tronditëse. Ronaldo gjunjezon ujqtë. Faqe e fundit e gazetës Koha e si Apple Watch 2-shin që do të prezentohet në qershor. Apple në muajin qershor do të mbaj konferencën botërore të zhvilluesve dhe në këtë konferencë pritet të prezentohet Apple Watch 2. Si pas raportimeve të fundit, Apple si vjetë do të prezentoj gjeneratën e 2 të Apple Watch pa isi e cila pritet të jetë më e holë se sa modeli i tanishëm. Apple Watch 2 do të ketë dizajn të ngjashëm me para ardhësin, por raportohet se do të jetë i holë deri në 40% më shumë se Apple Watch. Transmeton koa.net, deri sa dizajni pritet të jetë i ngjashëm me gjeneratën e parë, pajisje e re do të ketë përpunimet e reja në hardware dhe veçoritë të tjera. Apple Watch 2 do të ketë procesor më të shpejt dhe më shumë RAM memorie. Gjendë të trupi i vdekur para 1500 vitesh me patika Adidas. E në gjajnë patika Adidas, paka shumë. Japë se u shpik martesa. Një titull interesant, ku thuaj se shumë njerëz do e konsideroni martesën si një prej hapave më romantik që mund të ndërmerë një qift. Dita e martesës shënon një lidhje të veçantë me dy njerëzve, një premtim që ata do ndajnë e gjithë jetën bashkë. Por rënjët e martesës nuk kanë të bëjnë fare me pjesën romantike.
por shmangin e infekcioneve seksualisht të transmitueshme. Të paktën kështu thuhet në një studim të ri. Ngjitet për të rregulluar çatin gjen tesarin 100 milionësh. Gazeta Lajm, titull kryesor ka, politikanë shqiptar dhe vëmëristët të nuk refuzojnë amnistinë e Ivanovit. Në faqen 2 të gazetës Lajm, Këshilli Opozitar Maqedonia kalbësir shtetërore në duart të nën tokës politike. Nevojitet një strategjie përbashkët. Abdulaqim Ademi ka zyrtarizuar emrat e shkollave të kontestuara në Qajir. Ndërsa mbi atë ku thuaj se politikanët shqiptarë dhe vëmëroistët nuk refuzojnë amnestinë e Ivanovit, nga dy herë janë falur ish drejtori i Byros për Siguri Publike Lupsha Todorovski, lideri i LSDM Zoran Zajevski dhe ish drejtori i kundër zbulimit Zoran Verushevski. Është falur edhe ish kryeministri dhe ish presidenti Branko Crvenkovski. Në mesin e të përzgjerëve të Ivanovit janë edhe kryetari i kuvendit Trego Veljanovski, lideri i PDSH-s Mendu Thaçi, antarja aktual i KSZ-s Bedreddin Ibrahimi dhe ish zëvendës drejtori i drejtorisë për të ardhurat publike Ismet Guri. Në faqen 4, KSZ-a du të verifikoj mërgjimtarët që janë në listën zgjedhore. Mërgjimtarët që janë në listën e zgjedhësve du të verifikohen. Ky është vendimi i seancës së djeshme të KSZ-s, ku çështja e mërgjimtarëve pasi u përfol shumë në opinion, u kthye përsëri në objekt diskutimi mes anëtarëve të këtij institucioni. Fuere ka thënë se në rast se presidenti Ivanov nuk jep dorëheqje, zgjedhjet e 5 qershorit të shtyhen. Ministria e Maqedonisë dhe Shqipërisë përforcojnë bashkëpunimin. Makina nga shpejtësia e madhe thënë në rampën në rrugën Shkup-Tetov. Baron takim urgjën për Maqedoninë, ja çfarë thonë eurodeputetët dhe Johannes Han. Eurodeputetët Ivo Vajgl, Richard Hovi dhe Eduard Kuka, që kanë marrë pjesë ndërmjetësues në bisedimet të mraveshjes së Prishtinës, sot kanë shprehur shqetësime të thella për shkak të ngjarjeve të fundit në Maqedoni. Zaev kërkon mbështetjen e partive shqiptare. Ja, sepse meshkujt nuk i pëlqejnë femrat e trukuara. Se truri njërzore dhe bukurin fizike është një titull tjetër këtë që vjen e gazetën Lajm nga sporti, po i vjen era pranim. Këtë dy organizata, UEFA dhe FIFA, që po qëndrojnë në Kosovë, kanë formuar një komision ad hoc dhe po qëndrojnë për të parë nga afer aplikacionet për antarësim. Debjasi i ka qëmë të lesh Shqipërin për Italinë. Lazio trit Berisha në listën e largimeve. Në faqën e fundit të gazetës e Lajmi, një skenë reale si në filmin Vizatimor, Tomi dhe Gjeri. I janë të sjellura një matë dhe një mi, ku vërejt vërtet një skenë interesante në gjashme matë të Tomi dhe Gjeri, dhe sa mi u fshiet prapa këmbësë një karike. Divorsohet nga gruaja, e këthejnë tatuajin me fytyrën e saj në një djallë. Pamje interesante të gjarë pritë rallë me dy koka, Qeni Macja e Miu në Kosovë, miqtë më të mirë. Shohim tash se çfarë kemi edhe në portalin jurnal.mk. Në këtë portal thuhet Banka Procredit, institucioni i parë në Kosovë me vetura elektrike. Hajdari pyet partitë opozitare cilë është qëllimi juaj kur Maqedonia lëkundet. Bakiu, heshtja e partive të vogla opozitare të regon se ato kanë dëshiren e pushtetit. Dhe Bigje Maili, shqiptarët nuk kanë nevoj për përkranje në ujku të vjetër. Zaev apelon për protestat të qeta. Protestat nuk po përkranë nga asë një parti shqiptare. Ishin këto disa nga lajmet të cilat përzgjodhëm për ju sot, në mënyrë që të jeni të informuar se çfarë mund të lexoni në rast se vendosni të merrni gazetën Koha, gazetën Lajm, në rast se vendosni të jeni në portalin jurnal.mk, në për faqet tuaja, në për Facebook-at tuaja, në për rrjetet sociale varësisht cilin e përdorni. Ndërsa tani ka radhën edhe një blok i shkurtër publicitar dhe kthehemi pas pak në studio për të vazhduar më tej.
jemi rikthyesërish në studio dhe se si çdo herë nuk asit mungojnë edhe sot mysafirët tanë, mos kemi prezent në programin tonë, për të cilur të ju një bisedë vërtet të këndshme, sot kemi të përzgjedhurit tanë, mysafirët tanë, që është Emin Salihi, një kohësisht është shtarësimtar dhe muzicien dhe çka e tjetër mirë, po për të cilat do të na tregoni ju vetë se jeni në profesionet të shumta. Faleminderit, mirë mëngjes, mirë se ju gjeto, faleminderit për ftesë. Po ashtu është edhe Erina Ramadani, nëse nuk gaboj, është në zanëse e shkollës fillore shtatëmarrëse, apo jo? Dhe e cila do të na tregojë vetë aftësitë e saj në këndim dhe në instrument, po ashtu, mirë po do të zbulojmë gjithçka, dal nga dal gjatë rjedhës së emisionit. Emin, do doja të ndaleshim fillimisht në sonologjinë, të cilën edhe e ketë studiuar, apo jo? Ta njoftojmë publikun pak se çfarë është kjo? Sonologjia. Po. Sonologji. E ka shmirë sonologjia, po? Po, mirë është. Sonologji multimedia është e drejtimi që kam marru. Fakultetin e muzikës është ajo. Ajo ka të bëje me studimin e akustikës. Me studimin e tingujt, dhe me thënë, me studimin e akustikës. Kjo është termi sonologjisë. Sonologjia është... Qa të me thënë akustikë? Akustikë miret me studimin e tingujve. Tinguj të artikuluar dhe të pa artikuluar, tinguj që ndëgjojmë dhe që si ndëgjojmë. Ka tinguj që si ndëgjojmë, dërsa aparatet e marrin signale. Dërsa ka tinguj që ndëgjojmë, është normal. Sa ka të interesuar për këtë drejtim dhe sa dinë njerëzit për sonologji? Ka shumë pak që dinë, se është një drejtim i veçantë. Ka të bëjmë shumë me teknologjinë, për të studiu sonologjinë do të jetë edhe muzicjant, apo të dinë muzikën mirë, edhe ajo pasta e shte ndëllidhur muzika me sonologjinë, me akustikën, për të interesu, ka pak, më shumë janë ato fakultetit muzikës atënë. Po, në përgjithsi muzika, studio, të se ndo një instrument. Mi, po, kjo është një drejtim vërtet interesant, për të cilin besoj se edhe publiku për herë të parë, ndo shta ka të tilë që edhe për herë të parë kanë dëzuar, për këtë për arsye, pra të arsye edhe munduam nga filimi, thelbin të asësharojmë, po, mandi... Mu të them që është që 5-6 vitë është hapë kjo drejtim në fakultetin e muzikës këtu në Shkup, në UT nuk ka, asë në Shtull të universitetet tjera nuk ka, mirë po në Kirilë Metodik është kjo drejtimi i sonologjisë multimedi. Edhe besoj dhe sugjeroj studentet e ri që studiojnë muzikën, letë intereson për drejtimin e sonologjisë, pasi që nuk ka të interesum, sa do pak shqiptar nuk ka ishtë interesum, nuk kemi. Kur jemi të kjo nuk ka të interesuar, dhe atë di se sa ka produksione shqiptarët e cilat kanë kualitet? Produksionet shqiptare nuk kanë atë kualitet, shkoku se nuk kanë pas, si tëmë, dituri, nuk kanë pas dinë kur të marin diturin e vleshme për të nxjerë një produkt muzikor. Edhe për atë është këj drejtimi veçantë, shkoku se në Amerikë dhe në Londër dhe në normal në Turqi, këto janë tre vendet më të mira ku edhe zhvillohet sonologjia, në më thonë akustika, drejtimi i sonologjisë ku studiot dhe prej atje rrjedh, prej atje rrjedh, në më thonë, prej atje ka më shumë kadrë se sa tekne. Tekne është para qitë kone e fundin, ndërsa këto që e kanë mësu studiot apo produksioni, këto janë veç ashtu punë rasisht, kanë fillu me muzikë, ka studiu. Jo, jo. Ja, nuk kemi producenti që ka mbaru studimet në Londër apo në Amerikë, që vjen këtu punon për shqiptarë, për palon tjetër ka. Po, arsye japse edhe parashtrova këtë pyetje, është se ju keni edhe studion tuaj, apo, ku edhe për një aranjmane dhe muzikat të ndryshme. Në të regoni dishka rëtësaj, sa ku eksiston studio këtë këto? Studio, kam punu edhe më parë, kur isha student në fakultet, kam ba kanga, kam bashkëpunu me disa kompozitor dhe orkestrus, që kam pas studiët të tynëve, po ta që kam pas studiën time, që gjash mui dhe punoj dhe orkestroj këngë për fëmi, kam për festival të fëmive disa këngë, jam duke jo orkestru, disa këngë për një festival të prizërenit, zambaku i prizërenit në Zgabovsha,
Ja, dy balë është paracit një ansambël i Turqis shqiptar, një ansambël shqiptar i Turqis, për të orkestru edhe njerë një produkt më të mirë më janë zerë valeve, pra pa i material, ato vale do të dërgonë në Turqi. Ndërsa, bashkëpunoj edhe me tjerë këngëtar, edhe gjithë këngëtarët, kush është interesum bëndë një këngë, të orkestroj dhe një këngë, është i mirë se ordërin me presë, edhe në del produkti mirë se veç e studioj edhe ka, e di se që ka gjerë. E kemi edhe prapa vijen ku do t'a lëshojnë edhe nga regjia tani vetëm pas pak. Do shtë këto janë para 6-7 vite aranjëmanet të mija, po. Ata që janë... Normal, kanë avansu edhe teknikat edhe gjerat. Normal, po gjdo instrument që pusë në studio do të është lekë. Në më thamë me bas gitara, me gitara, me gjithë shka. Do të vim gjyrojmë ndë njerë se si realizohet një komponim, si për në aranjëman e kritë këto. Ju përveç që keni këtë profesion dhe një gjerat ndryshme, ma të se jeni edhe në shoqëri kulturore artistike më duket, po të ndalem me njerë edhe të profesioni juaj, ju jeni edhe arsimtari muzikës, dhe këtu pikërisht i kemi edhe nxënësit tuaj, të cilat është edhe Rina Mestyra, apo jo Rina, do të themit e ti vetëm pas pak. Na tregoni pak mbi këtë profesion, sa e keni sfiduës edhe sa nxënësit janë të interesuar të kyqen në muzikë, në kor, apo në këto të shkollës, organizimet, në orkestë? Ta është privilegj dhe është knatësi për mu të punoj me fëmi, se është punë e shenjtë, së pika parë, pas taj kam knatësin punoj me fëmijët, edhe unë qësa punoj të shkolla fillore 7 marsi, në Qajrë Shkupit, kam formu orkestrën e shkollës dhe kam 20-25 nxënësi, ku i mësoj në instrumentet të ndryshme, mandolin, gitar, piano, violin, ritmik, kjo është... Këto janë instrumentet që kemi dhe i përdorim, kemi pas edhe saksofonist dhe klarinetist, pa ta më vetë se kanë kry shkollën fillore, ta shenë në për shkollat mesme. Ka qenë një, është ende një orkestr shumë i mirë, gjithë në zënë se që i kam në orkestr janë shkëllqyshëm, në gjithë talent, për pas të edhe në orkestr kur vinë janë me të vërtet fenomenal, disciplinu, ka regull, ka pun, punohet shumë edhe kjo. A keni marrë pjesë në gara me orkestrën të uaj? Po, vjetë kemi marrë pjesë në gara, gara komunale, prej 5 komunave, kanë marrë pjesë 15 shkolla, prej 15 shkollave kemi marrë vendin e parë, ndërsa në garat e qytetit kanë qenë 28 shkolla, prej 28 shkollave kemi marrë vendin e dytë. Ka qenë hera parë që kanë marrë une si mësim dhëndës. Sa ku merin me këtë profesion të arsimtarit në antë muzikës? 3-4. 3 vite e gjysë. Mirë po, pas kësa, ju jeni e ulëheqës artistik në Shoqërinë Kulturore Artistike Karshiaka. Në tregoni rreth kësa i diqka tjetë? Shoqëria Karshiaka para 3 muje ka bë ndryshimin e kryesisë. Krejt, prej një kryetarë deri të kantartë më thjeshtë, edhe unë mua më zgjedhen faktikisht Burhani si kryetar dhe gruja e tij Nadira si koreografe, më zgjedhën si udhëtes artistik shkak i shkas që jam një person që e një muzikë, kam mbaru fakultetin e muzikës dhe ato me më ofrun, po, më ofrun, e dhoni përshëndes ato, Bile Burhani ti përshëndes dhe ju uroj lindjen e gjallit, gjej ka lindjallit. Ka lindjallit, oho, sa mirë me jumër. Edhe ishte ky që më ofrun postin dhe Burhani që më ofroj postin dhe kemi formu orkestrin e shkollës, orkestrin e ansamblit Karçiaka dhe kemi bërë disa vale, disa aranjëmane, kemi marrë pjesë në disa festivale, në Nojon, në Hungari, në Turqi, në Bursa. Cilën e veçanë nga festivalit ku keni marrë pjesë? Nojonin e Francës dhe Barcelonën e Spanjës. Kemi edhe disa festivale jashtë Turqis dhe jashtë Evropës, ato do t'i cekë kryetari i shoqërisë kulturore artistike Karçiaka e Burhanit. Pala tjetër ka edhe ansambël shtetëror nëse nuk ka bëjë. Ne nuk e kemi një të tjilë. Pse ndodhë kjo?
pse nuk kemi ansambël shtetëror, aty do të ndikon politika, aty do të kenë çështje më shumë politika, ato do të mirën me këse do të format komisione, do të format një institucion, se ansambël shtetëror është një institucion ku punëson 150 antarë, trupa baletit, orkestra, grupi folklorit, administrata, gjithë ato do të punëson aty, për ata ndikon dhe është gishtë në duhet të drejtëm nga politika, ato duhet të mira me këtë, se duhet pa tjetër të hapet një festival, një ansambël shtetëror shqiptar, dhe ku do të punëson dhe ku valtar dhe instrumentalistat më të mirë, letë jenë të antar të ansambli dhe letë punojnë, letë kultivojnë, letë japin më të mirë, letë japin maksimumin për kulturën, traditën, veshjet shqiptare, se jo, duhet gjdo vit për vitri, 28 nëntor, 7 mars, përgaditet material, këngë të reja, valet të reja, sa do pak edhe radio televizionet, kanë që ka të marin materialet dhe të ofrojnë publikut. Keni marë pjesë në për festivalet të shumë, të ndryshme, si në ta festë nëse nuk ka poje për tjetër. Festë në tarë, ka qena e po. Sa javnim të mire pjesë tani në këto festivalet dhe sa përdoret këndimi live në për festivalet tani? Po, këtu të këne nuk është edhe atë shumë sa du të javlen, a këndimi live është pak problem të këne se nuk ka financa festivali, nuk financohet atë sa duhet sa për të kënduar live. Për të kënduar live duhet këtë një teknikë shumë më e mirë, shumë e fortë, dhe normal, duhet kemi instrumentalista, orkestrues dhe kompozitor profesional ku shënon gjitha me notat, lipët honorare, ushtrimet orkestrit, ose është mënyra e dytë, muzika shko në prapavi, apo matricë, vetëm vokali, zëri shko në live. Kjo është pak ma e letë për të bëhë. Po, nuk është dhe që mirë festivali, nuk kemi bilja dhe festival këtu në Macedoni, që dy vite e sa nuk kemi festival, pëse nuk kemi nuk i di, ato është punë, ka ndikua dhe politika, këtu është krecë. Shpresojmë të të nërmere, diçka për të apër në festival, kemi ku të shfaqë në talentë të tamë. Po, disa punë, edhe formojnë pra festival të ri me njerës ma e minën, pak me kompozitorë, me orkestrusë, ma të mirë. Kemi edhe shumë talent të ri, kantarë, instrumentalista, po... Të cilët duhet të shfaqë në kërë, nështë? Po, tash, kjo është tek ne. Presë, nuk i dhe nështë, diqka e bukur e mirë pas gjithë këtyre gjërave, ndoshta që pak ne kanë ngarkuar edhe trurin, to që është jetë politike, kove të fundit, po, për fatë mirë kemi muzicient, kemi fëmi si Rina, nga të cilët edhim se vinë gjëra të bukura. Na trego, Rina, pak për ty, cila klasë je dhe si të shkojnë mësimet fillimishtë? Jam klasa e 9 në shkollën fillore Adem Jashari, ose 7 marse. Mësimet jam e shkëgjyëshme në shkollë, dhe përveç se mësoj, i kushtoj rëndësie dhe mësimit, po ashtu kam edhe si hobi orkestrën dhe gitarën. Do të thotë instrumentin e të cilin luan ti është pikrisht gitarë. Pse e ke vendosur gitarën të kesh instrument? Gitarën e kam pasur qef të bie prej fëmi dhe në fillim kam ditur vetëm bazat si duhet të bie, pas taj ka ardhur edhe arsimtarja e min dhe për 3 vite bëri një mrekulli me të gjithë orkestrën dhe më mësoj edhe më mirë të bie. Dhe tani mund të them që i di. E ke pa diken që dua në gitarë dhe e inspiruar, apo vetëm... Jo, nuk mund të them ashtu, vetëm më ka... E kam pasur në qështu. Sa e ke të vështirë tani të luash në atë instrument dhe një kosisht edhe të këndosh? Për shkak se duhet një dhundje veçantë për këtë mendoj. Në fillim ishte vështirë. Mund të them që ishte vështirë në fillim edhe të këndosh edhe të bjesh gitarës, por tani jam mësuar dhe prapë mund të them që është edhe aqë letë, sepse duesh të takesh mendjen edhe të gitarja. Po, do të koncentruesh në dy anë, mos ka bësh në këndim, pa ashtu edhe të bjesh në gitarë në halal të qoftë, një aftësi vërtej të mamë nga në jote. Në shkollë, këndaljami të shkolla pak, në lëndët që i ke, cilë është e jotja preferuara, është muzika për është muzika, për
kam edhe lënd, jam e shkëlqyeshme në të gjitha lëndët, matematika më shumë. Matematika? Pa. Shumë bukur, është era e parë që të gjoj këtë. Matematika lënd të preferuar në zënëse. Një nëzënë që është genial, mund të them, ka marrë pjesë në përgarat kimist, matematikës, venat para, edhe në orkestrë edhe ashtu. Është trenaria e shkollës. Po për fatë mirë, tash e mori fjallën në darësim darë edhe i tregoj këtë, tregoj këto aftësitua se ti aqë aqë dhjeshtje sa nuk e tregoj zhvejtën, duhet tash faqësh për deri sa je ka që sukseshme dhe je një vajzë ka që zgjuar, ne të urojmë sukseset shumë të aty dhe mos të ndalesh me kaq, po të arish shumë e më shumë dhe të na vishë në ndonjë emision tjetër, me ndonjë që tjetër të bukur nga ana jote. A do të na kishte kënduar, ndoshtë Arina diçka, ka problem? Pasi që nuk e ka gitarë e shoqen në vete, dhe të shëdashur ndo një pjesë të këndash? Mundet. Hajde, të provojmë të qka. Your man on the road, he doing promo. You say keep all business of the lolo. I'm just trying to get you out the friend zone. Cause you look even better than the photos. I can't find your house, send me the info. Riding through the gated residential. Find out I was coming, sent your friends home. Keep on trying to hide it, but your friends know. I only call you anytime past five, the only time that I'll be by your side. I only love it when you touch me. Now feel me when I'm messed up, that's real me. When I'm messed up, that's real me, yeah. I only call you every time past five, the only time that I'll be by your side. I only love it when you touch me. Now feel me, I'm messed up, that's real me. Well, I'm messed up, that's real me, babe. A është jam do shta këngtare e preferuar për momentin të cilën e këndove? Nga këngtare që shqiptare, cilën e këtë preferuar? Rita Orën. Ka shqiptare, po që këndon gjo anglezë, e kështu që? Beberegja. Beberegja, në këllqenë më shumë, po. Nga këta të estradëson? Të estradëson, këngëtare nuk më të them që kam. Dafina Zeqire më të jetë? Ledrin më shumë. Ledrin. Ne Irina të dëshirojmë suksese ty shumë. Pëndesh. Dhe është knaqësi të jesh, sot gitarën nuk patë mundësi ta marrësh me vite. Ne do të këshim cilë një nga lartë, mirë po mos të të përzijem do shta se është ndryshe gitarët të cilën e luan ti vazhdimisht dhe të ta bëjim tjetërën të cilën kemi këtu. Mësë të bëjmë do një që nuk në të mundin në shtatë jemë sumë me të ndër, po gjithës e si ishte e knaqësi të të dëgjëm vetëm se si këndone, mësë të aparamendojmë tani edhe të kishe dhe gitarën, nuk që e disa bukurë të dëshë. Do të doja të di si për fundë, si do të kështë i krazuar muzikën e sot me matët të përpashmen? Muzika e sot me përpashmen, ka dalim shumë shkaku se tash këngët dhe vje melodika shumë e thjeshtë, tekstet, s'po flasë për tekstet, ma shumë tekst shkruesit mund flasin për ata ta janë ma shumë kompetent, unë mund flasë vetëm për muzikën. Është shumë e thjeshtë, do njerë edhe e muzika thjeshtë ka knacin dhe vlerën e vetë, po janë, nuk janë edhe atë shumë kualitet sa ato më përpara. Ato më përpara kur është kriju para shumë vite dhe sot ekziston, ndoshta këto të sotit pas 10 vite nuk ndëgjon. Pas një vitin, ndoshta, jo 10 vite. Dhe duke dhe zhurin, si ka ndonë vërtet është mëkat që s'kemi ndë një festival, që s'kemi ndë një vend ku talentet e ri, si që është Rina sot me ne këtu, të mund të shfaqin vetën, po dhe muzicien që ju të mund në orkestr të shfaqin aftësit e tyre. Po kjo është të knenë. Tu nuk jam vetëm unë, ka dhe muzicien tjerë se kanë varu, po kanë betë asë me muzikë, asë me tjetër profesion, ndoshta do kanë dalë jashtë, do kanë betë këtu, tash kjo është të këne. Duhet sa më shumë punot, sidomos për kulturë, për sport, për gjithë shka që kështë. Këto janë glami shumë të mira ku nxjerim edhe kuadrë edhe kemi kuadrë, sa do pak Balkani ka shumë kanë nxjerë edhe këngëtarë edhe instrumentalistat mirë botërorë, nuk kemi në shtetë si në Amerikë ku i ke kushtet edhe nuk punojmë. Tek ne punojmë me vëllënet, po kjo është kur s'ke shteti ku nuk i... S'ke ku të shfaqesh edhe ku?
nuk plotëson kushtet, kjo është, nuk mund të shfaqet talenti, për shembull Irina, është mëkat. Ka dhe tjera shkolla që ka talenta, po duhet punot sa më shumë. Jemi ne këtu dhe gjithmoni kemi dyrë të hapura për të shfaqur dhe për të treguar për para publikut talenti që është Rina. Televizion 21 vazhdimisht edhe kësaj se është në mbështetje të gjithë talenteve të rinë dhe Rinin e ka pikë të dobët në mënyrë që të ndihmoj të shfaqin aty ku duhet të tregojmë veten e tyre. Për përfundim të bisedës, nëse nuk është probleme, për para se ta përfundojmë, pas bisedës, Rina do të na këndosh diçka në gjuhën shqipe. Do të na këndosh një këngë në gjuhën shqipe dhe ne e mbyllim me ty dhe shkojmë me një këngë nga regjisi. Mirë po, këtë radhë do ta përmbyllim në mënyrë tjetër bisedën, nëse nuk keni diçka tjetër të shtoni ju për në fund? Jo, kjo ishte gjitha. Nëse ju keni ndaj pyetje plus. Jo, është knasia jo, më keni ishte sot me ne. Knasia ime, të isha mysafir në Radio Televizion 21, falënderit për ftesën, ju uroj shëndet, sukses, më të tjeshtë. Rina, diçka të thua ashtë për në fund? Falënderit shumë për ftesën, më spare, jam knashëm. Ti përshëndesim edhe shoqet, shokët. Në përshëndetje deri tek shokët dhe shoqet deri në shkollë, ju dua shumë, faleminderit të gjithë arsimtarve, dhe që më latë sot të jem këtu. Falenderojmë edhe ne që na lejuar të rinë atje. Ne i përshëndesim kolegët. Se Rina i përshëndit shumë. I përshëndes këtu se kam qenë në ndërmës e shkollës 7 marsi, mirë po kur ka qenë më herët dame gruaj, tani është 7 marsi, apo? Kam qenë në ndërmës e asa shkollë dhe i përshëndes shumë të gjithar sëntarët të cilet janë ndërshëta të kena ndjekur për momentin. Rina, për të përmbyllur bisedën, dhe të doja të vijoj me një këngë nga jote në gjuhën shqipe dhe ne kthehemi vetëm pas pak në studio, pasi që të ndjekim një pikë muzikore. Hajde, Rina. Më jep një kafe të lutem, një dopjo ekspres, një karike të ulem dhe të pres. Ti më rezet e djeli, e ndu në për tru. Flokët shtese i veri dhe në bisu. Si t'ja bëj, si t'ja dhe, zemrën t'ja shfletoj, më lojtëm të moskem. Ti the mirë më nxes, ti the mirë më nxes, zemra më dërgoj të përshëndes. Ti the mirë më nxes, ti the mirë më nxes, dhe një tit më shumë s'dua të pres. Dhe të nise me të në përbrigje me të, të ecim deri në perëndim, të harohem me të dhe të bëhemi një. A thua do të kem ka që guzim, ka që guzim. Falënderit shumë. Jemi kështu edhe në fund të emisionit të sotëm, programit të sotëm. Urojmë t'ju ketë pëlqyer gjithë shka, qëfar ne solëm për ju sot, e gjithë kronikë është e bërë me përplot emocionë dhe me përplot të mund të nga i gjithë ekipi Televizion 21, gjithë shka përgjedhet vërtet në mënyrë të spikatur, në mënyrë që dirit e kjo të vjenë gjithë gjë e rej, gjithë gjë aktuale dhe më në gjithë situaj të fillim për sëmbari, mos aroni të nëndiqni nga hana në të shtunë, me fillim për ora 7 e gjysëm, diri në ora në qëndroni me Televizion 21, diri nesër, mirë në beqim.